Bëjmë tani një lidhje drejt për drejt me Kievin, zotrin, ku do takojmë Ganzhën. Ai është përfaqësuesi rinor i Ukrainës në OKB, në kohë normale, tani në qytetin e rrethuar nga ushtria ruse, pjesë e rezistencës ukrainasve. Dennis, we're very glad to see you're safe. It's 2 weeks today since the start of the invasion of Ukraine. Pra I them pra që jemi gëzuar që shikojmë që është mirë edhe bën sot pikërisht 2 javë nga fillimi I pushtimit të Ukrainës. Dennis, so good morning. Mirëmëngjes Albania. Mirëmëngjes. Thank you. We appreciate that. So, how are you first of all? Pra si e ti mbi të gjitha? So far as it can be, I'm normal. We are staying near Kiev. 2 days ago, there was a very severe bombardment near us, and yesterday we have seen some rockets flying over us, but we are okay. Mund të jemi aq normal sa mund të thuhet, do të jemi pranë Kievit dhe para 2 ditësh kemi patur një ditë bombardime shumë të forta që ishin shumë pranë nesh, por gjithsesi jemi ende okay. Dennis, there's been a lot of civilian casualties now. Things are changing. We saw that bombardment of the maternity hospital the other day happening there. How are you guys perceiving all this? The level of danger that's increasing. How is that affecting you? E pyesë si po I ndikon pra këto lajme ku gjithmonë më shumë civil gjenden nën bombardime ruse? It's just giving us more reasons to continue our fighting. Of course we are in danger. Of course it's not safe to stay anywhere in Ukraine right now. But we do understand that there is no way back. We do understand that we will not give up, and we do understand that our fighting will continue. Ne e dim që kjo është shumë e rrezikshme dhe dramatike gjithashtu, por që nuk ka një mënyrë tjetër për ne do të qëndrojmë, do të luftojmë deri në fund. Dennis, how is your day now? Because I suppose you are in your home now for this moment. Pra, si shkon dita juaj, sepse besoj janë të tërë të mbyllur në shtëpi për momentin. No, I'm staying at my friend's house who invited me on the second day of war here as I left Kharkiv on the second day of war. The days are pretty, they're similar. You just do the things you need to do to continue your personal fight, your personal resistance. Believe me, we are tired, but we will still continue our resistance as much as it's possible. Unë përqendroj me një shok, thot Denisi, sepse ishte në Kharkiv ditën e dytë të luftës dhe u shpërngul drejt Kievit si për një vend më të sigurt. Pra ditët janë të ngjashme njëra tjetra, jemi shumë të lodhur thotë ai, po bëjmë atë që duhet bëjmë për të rezistuar. Po, how are you resisting? Can you tell us about your own part of the struggle? And I know that you are online a lot of times, and I see that you are working all the time. What are you doing actually? E pjesë se si po merr pjesë vetë Denisi në këtë rezistencë ukrainase. So at some point, my weapon is my words. So I'm talking to the world, explaining what is happening here. Also, we're in constant contact with many youth organizations all over Europe, speaking to them to support us, to ban some brands from going to Russia. We are sending the right messages to the world. Also, we are doing some humanitarian support here, and of course, providing psychological help to some of our friends. Unë jam duke bërë më të mirën time, fjala është arma ime dhe jam duke përdorur për të folur me botën. Denisi duhet themi ne flet me shumë media ndërkombëtare, ndërkohë edhe e përçon këtë mesazh pra nga brenda Ukrainës, nga Kievi për të gjithë botën. Gjithashtu thotë jam duke u marrë me organizata rinore, ju thash pak më herët që ai është përfaqësuesi rinor I Ukrainës në OKB, ndaj ka këtë rrjet pra rinor dhe edhe ata po përpiqen gjithashtu që të ngrenë edhe fonde dhe ndihmë humanitare për nevojat që vendi ka. Dennis, we had our journalists there in Ukraine, and we saw how you, normal people, let's say, women, young people, trying to prepare Molotov and all this, I don't know, war stuff. Are you guys prepared to that? Are you used to that? Pra pyesë si është mundur që gratë, të rinjt, ne kemi parë me gazetarin tonë që ka qenë në Ukrainë, përgatisin Molotov, flasin për luftën, mësojnë se si të qëllojnë. Pra edhe pyes kanë qenë të mësuar me këtë gjë, pra dhe si janë përshtatur me këtë mënyrë të re jetese. So, Dennis. You never get used to the war because we were not the ones to choose this war. Asnjë nuk mësohesh me luftën sepse këtë luftë nuk e zgjodhëm ne. But as the Russian terrorists continue their attacking, we are ready to welcome them, and they were expecting us to welcome them with flowers and cheering, and we will welcome them with Molotov cocktails. Po ndërkohë që terroristët rusë janë duke na sulmuar, ata prisnin që ne t'i prisnim me lule, ne po I presim me koktelet Molotov. Jo, kemi përgatitur, thot
Mirë se ardhin, Denisi. Denis, how is the situation with foods and supplies, energy as well, medicine? I know that you guys, are in a bind now, and the world is trying to look for humanitarian corridors, but those have not worked quite well just yet. Pra si a bëni me ushqimet, me mjekimet, me nevojat që njerëzit kanë? So in Kiev, everything is rather okay, but if we're speaking about Mariupol, Sumy, Kherson, it's hard to reach there because Russians do not allow us. They break their promises to give us a humanitarian corridor, so it's very hard. Here, people are sitting without water, food, or anything. Është pak një situatë më e pranueshme në Kiev, por në qytetet që janë nën rrethimin rus, si Mariupoli, për shembull, dhe të tjera, situata është bërë shumë dramatike pasi ata nuk lejojnë edhe e shkelin fjalën e dhënë për armë pushim në mënyrë që njerëzit të ndihmohen, ndaj atje pra vështirësitë janë të mëdha. Tek qytetet në rrethim mungon praktikisht çdo gjë. Dennis, how long you can resist? Pra, sa mund të rezistoni deri më tani? Sa gjatë? As much as it takes. Ai sa do duhet. Ai sa do duhet, Denisi. Well, we've seen your president. He's communicating to the West all the time. I mean, we saw him with the British Parliament. Before that, he spoke to the American Congress as well. What do the Ukrainian people, what's your message to the West? And I know you're talking about closing the skies all the time, and they are holding on that. Nobody's ready to do that just yet. But what's your request? If you had one message to people in the West watching? Support us as much as you can, because even small actions, like for instance, your mayor of Tiranë, he changed the name of the street where the Russian embassy is, it's also good. We welcome all this. It will never be enough until Ukraine achieve victory. Çdo ndihmë që mund na jepni do të pranohet dhe vlerësohet. Për shembull, si gjëra të vogla, fakti që një rrugë në Tiranë para ambasadës ruse. That's the street that goes before the Russian embassy, by the way. I don't know if you know that. It's called Free Ukraine. So një mirënjohje thot për kryetarin e bashkisë që për këtë gest, pra edhe këto gjëra të vogla ne na ndihmojnë në atë që po mundohemi që të bëjmë. Dennis, have you any idea how this could end? Pra, keni ide se si mund të përfundojë gjithë kjo? Only with our victory, there is no other way. Vetëm me fitoren tonë nuk ka asnjë mënyrë tjetër. Well, they are at the city's curse, and we know that there's this impending attack on the city of Kiev. But also we are hearing that Putin's calculations were made wrong. Would you agree with that? They thought that they would take Kiev in a couple of days, maybe, and now it's 14 days today, and the fall of Kiev is nowhere in sight. Por pyes pra se a mendon që Putini I ka patur llogarit gabim, si sa ekspert po thon, pritet që Kievi të binte shumë më shpejt e 2 javë më vonë ende s'ka rënë. So when you build your regime on fear, there will be all these people in the near to low chains who will be lying to you also. And this will probably happen. Kur e ndërton pushtetin tënd mbi frikën, ka shumë njerëz që janë nën ty, të cilët do të gënjejnë, do të thonë gjithmonë atë që dëshiron të dëgjosh. Ndaj mendoj se kjo është çfarë I ndodhi zotit Putin, pra që e kanë gënjur. Dennis, do you have any idea what that symbol Z means for the Russian army? We saw that so often. Somebody said is Zapabiedu, Zapad, Zelensky. What does that mean? It's just the new Nazi symbol, nothing else. You think so? Ky është simboli I ri nazist, thought Denisi. So you think maybe when we look at history books in the future, we might see those two symbols side to side as something that was similar. Pra pyesë nëse mendon se në librat e arshëm të historisë, ky dhe swastika naziste, kjo Z pra mund të ishin dy simbolet motër e vëlla. It's hard to predict, but as the history shows, all those symbols are the symbols of losers. This is the only thing I can know. Është vështirë që ta parashikosh, por zakonisht simbolet që ngjajnë si këto janë simbolet e humbësve, thot ai, këtë gjë e di. Okay. Well, we have so many questions, but we know that for you it's not so easy. But I'm still there. Yeah. Tell us I wanted to ask you about the girls as well. We know that a lot of the girls
have not left as well. What are they doing? How are they supporting the resistance? And if I may ask you, have you been training? Have you been touching a gun lately? Personally, myself, not. But as for the girls, they're doing really great. They're supporting as medics. They're even joining the army. I know some of them. Mm-hmm. I wouldn't like to meet them in the streets with the gun because they will probably beat me. They're doing really great. Those who are not leaving, they're supporting, they're volunteering. Believe me, right now, it doesn't matter who are you. It doesn't matter what your gender is, what your color is. It's just that you join the fight. E pyes pak për vajzat, pra dhe se si ato janë bashkuar rezistencë, ai thotë shumë prej tyre bëjnë punë infermiere, të tjera janë duke u bashkuar me ushtrinë, ka nga ato që mund të tërrajnë në rrugë, thotë sepse janë shumë të zënë me armët. Vetë Denisi nuk ka marrë një armë, ai është duke bërë këtë pjesë të komunikimit si pjesë të vetën pra në këtë përpjekje. Një nga gjërat që mua më bën përshtypje shumë është se si do t'i ndryshojë kjo Ukraina, si do të thonë kjo përvojë, pavarësisht gjithë të keqes që ka, u ka shërbyer atyre dhe për t'i bashkuar njëri me tjetrin në një mënyrë që ndoshta, për shembull, ne jemi të ndarë demokratë dhe socialistë, LSI-stë, ku diun se çfarë, domethënë kjo është një përvojë shumë e veçantë, sido që dramatike, por do ta pyes për këtë. Dennis, how has this changed you as a people? You know, I mean, the situation, this predicament that you are in, where, you know, in politics aside and everything else, how has that brought you together as a nation, as Ukrainians, closer to each other? You just see it every day. It's like some kind of miracle, and I really see that we will be a generation of winners and one of the most wonderful generations in Europe. Unë shikoj që brezi im i Ukrainasve do të jetë një brez hudhejsish, e ndoshta një ndër brezat më të mrekullueshëm. Thotë për mënyrën se si kjo luftë pra i ka bërë ata që ta duan njëri tjetrin më shumë. Dennis, we saw you were connected with the international media also. So what's your opinion? How was covered all the situation in Ukraine? Si ka qenë pra mbulimi i Ukrainës në mediat botërore? Satisfied with that? Pra jeni kënaqur me mënyrën se si është mbuluar nga mediat ndërkombëtare? Për këtë unë. It's not only like the big Western media, it's also the media in many countries, and we are really thankful that you are covering this, you are telling people the truth, because Russian propaganda, it's also working. So we are more than thankful. Continue your job. We really need you. Jo vetëm me mediat e mëdha, unë jam duke folur thotë edhe me media më të vogla në vende të ndryshme, sepse është shumë e rëndësishme që ju të raportoni mbi të vërtetën. Propaganda ruse ndërkohë është duke punuar, ndaj jemi shumë mirënjohës që na jepni hapësirë pra për të shpërndar mesazhet tona. You're always welcome. We'll keep in touch, and we wish you all the best. You and everybody else in the country as well. But no, I think Alona has one more question for you. Yeah, because I was saw in your Facebook page, and I want to find it. It was a photo of your friend that you lost recently. Pam një foto të një miku tënd që ke humbur ditët e fundit. Can you tell us about him? Yeah, it was. He was staying in Kharkiv. Ishte një miku im që përqendronte në Kharkiv. In his flat, it was in the 2-store building. In the very peaceful district. Ishte një lagje shumë të qetë e Kharkivit në një ndërtesë me 2 kate, dhe ai ishte në pjesën e sipërme të ndërtesës. And the rocket hit just straight into his flat. Dhe bomba pra preda ruse u fut brenda në apartamentin e tij. So it's hard to talk about it, believe me. Është vështirë të flasësh rreth tij. So that was a friend of yours. We saw you also lost a champion. There was an Olympic champion, a sportsman from Ukraine, a 16-year-old. He also had died in one of the attacks. Yeah, we saw that, yes. And it's so sad to see these young people go so early before their time. It's a travesty. It's a travesty for real. Well, Dennis, thank you for everything. So we will still keep in touch, okay? Anytime you need. Sure. Okay. Stay safe. Dennis Ganzha, zonja zotrin, ndodhet në Kiev të Ukrainës, në rrethim nga ushtria ruse. Ata janë duke pritur për një sulm që herë dhe pa vonë do të vijë, megjithatë po qëndrojnë atje si luan, duhet thënë. Ndërkohë ne do të shkojmë tej. Ecim më tej. Take care.